Alianca për Shqiptarë dërzoj në zyrat e Bashkimit Evropian në shkup dosje të TU tarifit për mandatet e saja në krye të komunës së Tetovës, me akuza për vepra penale dhe kish përdorime. Nga kjo parti shpresojnë se këto ankesa do të merren parasysh dhe akreditimi arifit si ambasadora ashme në Bruxelles do të refuzohet nga Bashkimi Evropian. Alianca për Shqiptarët thotë se ministri jashtëm Osmani ka shndruar diplomacinë në streh të politikanëve të dështuar dhe të korruptuar. Bujar Osmani, pra si ish ministër përgjec për dështime të një pasnjëshme me BN, është shumë i vetëdijshëm për këtë gjë, njëjtë siç është e vetëdijshme edhe vetë TU tarife, me që ka mbajtur të njëjtën pozitë në qeverinë e Nikola Gruevskit. Megjithatë, ajo është propozuar si ambasadore, duke fyer BN dhe duke rrezikuar edhe më tej të ardhmën evropiane të vendit. Kujtojmë se TU tarifi u ndëshkua nga tetovarët në zgjedhjet e fundit lokale për shkatërimin që i bëri komunës me qeverisën e saj korruptive për dy mandate me radhë. Ndaj TU tarifit janë ngritur dy padi penale për vepra korruptive, ajo ka rregulluar privatizimin e 70.000 metrave katror të fabrikës SIK Jelak në qendër të Tetovës për të mundësuar oligarkut prorus dhe ish ministrit të Radovan Karadžićit, Daka Davidović, që të fitoj 200 milion euro në një operacion patunshmërie. Arifi vet e ka pranuar se ka nënshkruar mbi 800 kontrata fiktive për të shpërblyer aktivist partijak dhe për krasit politik me paratët atim paguesve. Ajo e ka lënë komunën e Tetovës me një borç prej 24 milion, kur dihet se buxheti vjetor i komunës së Tetovës është diku 26 milion, falni. Dhe për fund, si ish kryetare e Tetovës, ajo duhet të jap llogari edhe për tragjedinë me klinikën COVID në Tetovë, ku 14 pacient humbën jetën në aksidentin e shtatorit 2021.